Prishtinë, i thash se aty gjej paqe që të më zeri gjumi, o vlla, më ka bërë me fillime. Çohesh, ngrihesh, çohesh, ngrihesh. Më nxiu jeta, vlla. No, sto, Blando. Ja. Edhe më nxiu jetën për Zotin, se e bukur është se vinte dhe ai i binte derës. Ne tym, dras, më paranoj se unë kur pi në i kafe duhet të jem botën time, mos më ngacmo. Ai vjen aty, mama, mama, mama. O, Zoti. Ja, bas ka nxi jetën. Ma, për Zotin s'po të gënjej, vlla, është halli mas ai vjen atë moment që unë duhet jam tym kur ke mbaruar kafen, ke mbaru kafen ti, edhe aty do presha i orari që s'të zej gjumi, vlla, që rri tre ka do rri kështu. E di si thot njoni, ore kjo s'do ketë djalë fare, thot ju duket këtyre sikur ka një album me djalë. S'ka djalë. Thot njëri, thot tu, këta, thot, ore kjo s'do ketë djalë fare, thot, po i nga që pin kafe, këta ju duket sikur janë bërë me djalë. Po, Jo, pa, ore se ka djalë, se kam e ka parë. djalin e burr. Po e bukur është, unë po ta shpjegoj. Djali kësaj ka një problem që nuk janë ndihen ere, 5 vjezit vjen aty, rri aty ere, nuk ikën ere. Kur ti si përgjigjesh, kur shikon që ti je në gjumë, hap derën, vjen këtu. Edhe rrinte kështu. Isha këtu unë, dha. Isha mu këtu unë, edhe ai kështu. Për kokë Po plakut. që ma ka fut lugë paranoja. Pa, për Zotit, për kokë plakut, po të betohem, s'po U të ndihem. firrako. Po vlla, këtu Është ere, shok kështu. lugë paranoja, Është imagjino kështu vlla, ai, ti ere. është drung madh, Po, djo. imagjino ti është drung madh, të vit shumë i dashnore, të trisi për kokës. Po e di sa është ai, vlla. Është 3 metra ai, vlla, është Po portieri, pa, është këtu ere, portieri. kështu, shiko çikare. Çohem Ai unë. është si lugë. Ej, unë shtritu këtu, shiko çiko vlla. Shtritu këtu unë, e rria kështu. Ku shikohem këtu, unë ai këtu, rrin shikonte kështu. Në sy këtë. Sto raccontando adesso, è arrivato Si qesh ajo, e, si qesh ajo aty. Ajo si Brava. E io mi sveglio Po, e sa miro more, e sta Luki. qui. Ho cambiato il telefono. O dio, o disha fare, që lugë është legjendë. Për Zotin s'po të gënjej, vlla, të betohem. Është halli i madh, tani më ka zënë frika të pi kafe, s'dua kafe më se më ka fut para. E ka zonë lugën paranoja, nuk pi kafe, thot, po, po, tani la jera ai s'ka ardhë fare, ty të shtuk sikur ke pas aty. Dy ore ishte aty, ere, era ki, era ki o no? Kur niño, era ki. Si o no? Io stavo dormendo, non mi Ne, u po flinte gjumë kjo. Edhe ai rrinte kështu shi, shikonte këtu, ere, u këtu. Miku dhari mua. Çohem kështu, shikoj atë, u çash gjithë ky pello këtu në këmbë. Që është gjithë kjo be. Po pse se more kravat, i thosh hajde fle me mami. Ta mua bim ka pjell belaja për Zotin, vlla, të betohem se ka hyrë paranoj kjo. Pi alkool ndonjëherë kjo, tani s'po pi me kjo, ka ca ditë, sto dicendo che non stai bevendo più. I them, pi ndonjëherë. Kafe tjetër vllai, o Samuel. Po vlla, pi ndonjëherë kjo, edhe fiksohet po më ruan çuni që atje do të rritë e muri kështu. Vllai. Po ju paska. Ka pjell belaja, vlla. Normal, normal që dhe ti si këta, i, o vllai, unë jam tjetër muhabet. E o lumë, legjendë. E unë i thash saj, o vlla, i thash, i thuj çunit, ore aman të keqin, bëja se është, i shpjegoj që mos hajde me të lutem. Mi jepi lek për ato buzin, i thash unë qa doj, ti iki vetëm aman. Mos hajde me se unë bje se kam të merë. Kur më vjen atje që, ku kishte raste pija kafe, unë isha në hotel, vlla, vinte ai hotelit i binte derës një atje. Po, vllai. Edhe kështu, vlla, halli i madh, vlla. O gold maleficion, faleminderit. O çuna ecim çik me like për 200.000, vlla. Edhe kështu, vlla, qa do besh, po më ka parë që nuk më gjitë me kafja, vlla, s'du të pi. O Samuel, o kik. Nuk du me basta kafe, basta alcolo, solo vita sana. Eh? Solo vita sana. Qa i thu? Che lo dice? O Samuel. E di pse vjen ai thot njeri, ha pse vjen a vlla? Për të marrë një lek që ti nuk ndihen thot ky. Ore, si ka mundësi në këtë orë ngritet live-i shumë e çuna? Gjithmonë sa shkon ora 12 në Evropë, në Itali, një? O Nino, Nino, faleminderit. O çuna. Çojeni dhe një vlla, qa bëni vlla? Po Samuel, o 06. O Niku, ka si e valla. Eee, Lasi treni e çuna. Kush e gjujti e vlla? Kush ishte ky e vlla? Se pashun. Ky s'pas ka emër e vlla. Swiss, Swiss, faleminderit Swiss. Hajde çuna për trena, gjuni në gjithë bëjmë 10 euro për hotelin. Kemi bërë 7 dollar. Për dy vllai, për dy. Për dy e çuna. Na gjuni në një pistoleta çuna. Faleminderit dhe Swiss. Janë qera, respekt. Ëh, O çuna dhe Swiss. Faleminderit. O çuna, na gjuni në në i pistolet. O goca. I fort fare, është i madh valla legjendë. Knaqe, për herë ku jam live me, me lungë është, është legjendë. Qa do, dje isha në një, një night club me këtë vlla u knaqa. Shkuam në një lokal, pim në i birë, mora jam 7 goca i qerasa kështu për qef kështu. Bëm muhabet. Çova dhe këtë të gjitha bashkë vlla në lokale. Ti bari kështu, bar. Nuk u po xheloze? Po s'bëm gjene vlla, thjesht unë i pagova atyre gocave, edhe kjo bëri muhabet me ato, e kupton? Kështu. Nuk kupton, prandaj po them që Po, O Grizdo. Po si tani s'bërë gjë, valla, se s'po kuptoj. O vlla, shkuam në një lokal mbrëm, edhe janë këto gocat këtu funksionon kështu vlla. Në Kolumbi, night clubet, night clubet kanë goca që që ti vete ulesh, nuk është si Shqipëri që në Evropë që të vjen ai që ti merr një vajzë pagun një pije 15 euro apo 20 euro 15 minuta, e ke parasysh? Është që këtu kushton 1000 lek. E merr gocën me 1000 lek, jep një birrë për 4000 pesos, 5000 pesos, o glizi si e vlla. Edhe ajo bën rri me ty një orë, mund ta qeras prap. Unë dje mora 7 goca me 7000 lek. I mbajta aty bëni muhabet me këtë, për kështu për jetën, e kupton? Muhabete nuk di si me ta shpjegu. Qa bëhet aty te Grizzly e vlla? Po ti s'bore muhabet aty? Bëra me tëra, dola unë, aty u bë nami e vlla. Na, shikoj, na. Ja, Qa u të bo ky Griz? qa bën Grizzly aty e vlla? Qa i ka bo flokëve kështu valla? Më shfaj demoni pra, shejtoni. Videoklip i ri vllai me flokë të kuqe. O Samuel. Që bën ai? Futu dhe një tjetër, futu dhe një tjetër t'ja marrim lojën, o Avera. Hajde, çuna! Një goditë dorez, o Avera. Gjuni era Nuk ja çuna marrë se lojën. iku e vlla. Çuna! O Samuel. Na e mori për 100 pikë më Avera. E mora. Për 100 pikë na e mori lungo më Avera, o Samuel. Hajde çuna. O Grizzly. Po Griz, do po çfarë do bëmë, po fol në llaf se Jam Ore Grizzly. O Grizzly ta bëj një pyetje ty e vlla. Çe i ka bo flokëve djalë. si shejton. Çka ka bërë? Doreza, se kapi doreza bre. se. Ta ishte kap doreza, ishim shu 3000. O Grizzly, ças nuk flet fare e vlla. Është me njerëz, pa ku ka shku të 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 të, të bo lukun. Ore këta Vllai Grizzly. Ore Grizzly. Çka të shtrije më dhe unë ave, s'po ndihem mirë për zë. U shtrita të më zash kurizi e vlla. Edhe unë të shtrije vatën, ave, respekt. 97, jo, ave. Edhe unë po shtrije më ave, ma boni Allah. O për ty, faleminderit për dy e çuna. Nuk jam Për dy o çuna. Po lungo, të bën. Sa po bën o vlla, si kalon? Lungo, Po, e mia të reja. po qa i ke bërë me ngjyrë them qa i bëre? Histori Dardani. Po si i bëre? Po i bëre të... Për videoklipin. O Grizzly, po të bëj një pyetje vlla. O Grizzly. Ore, ta bëj një pyetje re. Po nuk fol Grizzly o jo. Ore, ti ke lek shumë apo më duket mua vlla? Kjo shet lëma gjithë Po natën me, për me, t'jetu. me, po me studio, me gjëra, të ke studio do leka vlla. Nga kurvat nga Brazili, dorë për dorë eskortat nga 100 nga 200 euro. Bojnë darkë për 100 Ore, po me, Grizzly, o me me Grizzly, eskorta Grizzly, o vlla. Eskorta kolumbiane. Ta thua, o Grizzly, ka lek aty në Tiranë të vidha unë vlla të marca kolumbiane? Ti çoj O vllai, ti O vllai, ti s'ke nevojë më ardh fare. Çoja kolumbianet Grizzlyt, i marr Grizzly edhe të sjell lekët aty. Ti kërcej në night club e kështu, a kërkoj night clubet balerina kështu? Ore që të kërcel në rakër, jo në night club, në rak. Po mirë pastaj e rregulloni vetë ju mbrapa. E më, lungo i madhi, do më fut rrugës biznesit, a? Në femrës. Po pse re, po këtë qosh në lokale, qa të keqe ka kërcimtare, Allah? Se marrë veshun. Balerina. Ata hapim lokal, o lungo, Ne. o lungo. Ata hapim i lokal, o vlla, atje në Tiranë, ne ta bëjmë shumë e femra, asë e femra. Po re, sa dush, Allah. Balerina. Na duhen nga, Po, nga 10 femra, ai për po gati. zotin. E, Për zotin. Proviamo 10 amica, portiamo in Albania, facciamo un locale di bevande, night club. Eh? Hajde dhe vetë ti, o lungo. Eh? Hajde dhe vetë ti, ti rri natën merresh me këto. Rri aty në lokal. Po na fusin brenda thon këta vlla shteti, apo e bëjmë me letra ne. Në letra, o vlla, ne s'do bëjmë prostitucion, ne do bëjmë night club, o vlla, për shef. Club, night club, po i sjell unë 10 kolumbiane. Ne s'do bëjmë prostitucion, o vlla, se si jena Po, ne jemi allexhinj. Ne do bëjmë biznes, o vlla, lokal natën. Kolumbiana Linda, janë portiamo ja, apriamo un locale, night club. Costa mucho, Vllai, guadagna mucho. Eh? O vlla, ato i marrim me rrok bas, ne i themi të t'japim me zek 1000 euro në muaj. Se sa lek fitojmë ne gjatë muajit Po, është ajo. po, fix, ja do flas njerë unë. O çuna, u kry puna, o çuna, do kthehem edhe unë në Shqipëri tani. U pa puna. Dhe lash Spanjën, çuna. E rregullu jetën tani, ja shi mot në muhabet. E lash Spanjën, iku maroj kurbeti, çuna. Po i mbledh unë lek që kam këtu o ti lungo, po i investojmë direkt. Lokalin e kam. Zotin i gjej unë 50 sa të bëhet nami të mbushet kështu atje. Lokalin e kam unë atje vlla, e kam lokal shu bilardo Po. gjona, do ta prish ato, do ta bëj lokal nate. E ke lokalin Tiranë, qa thua vlla? E kam vlla, super zonë. Aha. po këzëja. Pasna, kanë marrë punë. Çfarë është Neta çuna. O çuna, na gjuni na i pistoletën, o Grizlo, foli lojës ti. o. Gjuni Na gjuni me pistolet, o çuna. O çuna, na gjuni na i lek se do hapim biznes qafë. po. Do hapim strip club me kolumbianën. Ë, Të këqyr Albania, re, vlla. Azem Hoxha, vlla. O Grizzly plasi pistoleta, vlla. Plasi Faleminderit. koka peshkut. Që pistoleta të E, Olci, nuk e di unë, po. Nuk u los me ty më gjujnë, loza me ja dy goca tani aty unë, vlla. Me atë qa është belga me, ore fare asgjë, vlla. Po s'gju njëri vlla, do të më lut me tipa pozitiv. Për zotin e madh nuk më gjujnë fare ande, vlla, e çuditshme, vlla. Jo, e bëj për notëshëm, të të push në ditë pushim. Jo, jo, për zotin.